Pse Allahu i sprovon besimtarët me varfëri e jo besimtarët me pasuri? Nuk pajtohem plotësisht me këtë botëkuptim tonin, mund të pranoj pjesërisht se kjo është e saktë. Pasuri nuk është veç parja, pasuri është familja, pasuri është shëndeti, pasuri është mentaliteti, me kon i qetë në tru, n'krye, mos me pas stres, mos me pas frikë natën, mos me pas gajle për gruan që ti ke dhe ta merr frajeri te tankështella te pompa e benzinës. A? Që çika ta bjen frajerin te shpia dhe s'un i ban kurgja. Që nuk të respekton vajza. Kjo është varfëria e atyne që ti po mendon se ata veç kanë pare. Pra, varfëri e shpirtit, varfëri e familjes, jetë robotike, nënshtrim total, ku çdo gja veç për pare bëhet, familje e shthurur, kush kanë nuk e ngon, nuk e respekton, nuk e do. Pastaj pasuri, pasuri e besimtarit është kur ka një bashkëshorte të ndershme, të devotshme, të sjellshme që respekton burrin, një babë dhe një nënë që e kanë rritë me hallall, evlat të cilët e respektojnë babën, bëhet ky plak vet ose plakë edhe e këqyrin djemtë e vet, vajzat e veta e man babën para dursh edhe nanën nga respekti. Të gjitha këto janë pasuri, pasuri psiqike, ku është i qetë, zemrën e ka të qetë, çka do që i vjen nga smundjet, telashet, ai nuk e ka gajle. Këto janë pasuri, jo veç parja. Prandaj, kush është më i pasur në këto aspekte? Besimtari apo jo besimtari? Allahu xhaleshanuhu secilin e sprovon me diçka. Nëse do të pajtoheshim se ata kanë pare dhe na muslimanët s'kemi pare, nëse do të pajtoheshim me këta, e themi Allahu xhaleshanuhu e teston njerin kaherë me pasuni të pareve me ja qitë mend krejt. Varfria në shumicën e rasteve e kthen njeriun ka Zoti, kurse parja, parja, s'po them pasuria, parja ja qet mend. Prandaj mos mendo që e, ata janë tu knaq me atë pare që kanë. Kqyre degjenerimin e tyne. Kqyre degjenerimin. Ndoshta ti nuk ke qenë nëpër botën e, jo islame. Ndoshta edhe ke qenë edhe pale saj i din apo jo çfarë vujtjesh ata kanë. Tjetra pastaj edhe e fundit, Dije se sa herë na largohemi prej rrugës së Allahut, Allahu na çon një prej pikave të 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 domthon të nëse më me thonë tërheqjes vrejtjes edhe varfrinë. Na jemi largu prej rrugës së Allahut në këtë shekull, edhe Zoti na ka pru në këtë gjendje, përndryshe muslimanët 13 shekuj kanë qenë ma të pasurit dhe bosat e dunjas, lexoje historinë për këtë gjë. Prandaj nuk qëndron pyetja jote kallup kështu. Ka nevojë për sqarim.